President Osmani Dirvjosa, Honorable Governor General Williams, Ministers, Honorable friends, champions of justice and peace, ladies and gentlemen. It is with particular pleasure and a profound sense of purpose dhe një ndjenjë të thellë misioni të jem sot këtu me ju në këtë takim të rëndësishëm ndërkombëtar kushtuar një prej çështjeve më përcaktuese të ditëve tona, rolit qendror të grave për paqen, sigurinë dhe zhvillimin demokratik. Më lejoni së pari të falenderoj Republikën e Kosovës për organizimin e këtij forumi me aq vizion e angazhim dhe të shpreh mirënjohjen time të përzemërt presidentes Osmani për ftesën, por dhe për leadershipin e saj frymëzues në nisjen dhe zhvillimin e kësaj nisme kaq të rëndësishme. Ky forum, tashmë në edicionin e tij të tretë, është më shumë se një takim. Është një nismë guximshme, e udhëhequr nga arsyetimi që përfshirja e grave nuk është një element opsional i zhvillimit dhe paqes, por është vetë themeli i tyre. Ne njohim këtë arritje me admirim dhe jemi të gatshëm të vijojmë ta mbështesim në çdo hap të rrugës. Nuk është rastësi që ky forum po zhmbahet në zemër të Evropës, në një vend ku plagët dhe traumat e luftës, tragjedit njerëzore, personale e familjare që kanë përjetuar gratë, vajzat dhe fëmijët e pafajshëm të Kosovës janë ende shumë të gjalla, nuk janë harruar, e si mund harroheshin. Në rajonin ton, ne të gjithë e dim fare mirë çmimin e tmerrshëm të konflikteve dhe pikërisht për këtë edhe fuqinë e madhe të pajtimit. Megjithatë, ekziston një e vërtetë e hidhur. Gratë dhe fëmijët janë ata që paguajnë gjithmonë çmimin e rënd të luftrave dhe konflikteve. Por ne gjithashtu e dim që gratë, kur i është dhënë mundësia e për më tepër kur janë fuqizuar, kanë qenë faktor ndryshimi, arkitekte të paqes dhe kompasi moral i shoqërive tona. Prandaj, Kosova me mençurinë e saj, pavarësisht mizorive të tmerrshme që ka kryer regjimi Miloševićit, nuk ra kurrë në grackën e hakmarrjes. Përkundrazi, punoi pa u lodhur për ta kthyer dhimbjen në forcë, punoi për t'i dhënë fund luftrave dhe për të shmangur konfliktet, e investoi tek liria dhe sovraniteti i kombeve dhe popujve. Realiteti i sotëm, ky forum, flasin vetë. Ata përkthen dhe pasqyrojnë dëshirën e madhe të Kosovës, ndjenjen e thellë të humanizmit, angazhimin e saj për paqen, për fuqizimin e grave në çdo fushë të jetës, përfshi rolin e tyre si paqebërëse dhe siguri garantuese. Në këtë kontekst, më lejoni të kujtoj, jo pa krenari, kontributin e Shqipërisë si antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurisë të Kombeve të Bashkuara në periudhën 2022-2023. Shqipëria, një vend i vogël me ambicie të arsyeshme, por me një zë të fuqishëm për paqe, e bëri prioritet parësor vendosjen e grave, paqes dhe sigurisë në qendër të agjendës gjatë mandatit të saj. Kemi punuar pa pushim për të nxitur zbatimin e rezolutës 1325 të Këshillit të Sigurisë së Kombeve të Bashkuara dhe të rezolutave të mëparshme, e cila këtë vit shënoi 25 vjetorin e saj. Kemi avokuar për integrimin e zërit të grave në parandalimin e konflikteve, negociatat e paqes dhe rindërtimin pas konflikteve. Dhe riafirmuam nga skena botërore se barazia gjinore nuk është një çështje dytësore. Ajo është themelore për paqen dhe sigurinë botërore. Dëshiroj të theksoj se gjatë presidencës shqiptare të Këshillit të Sigurisë, Shqipëria kishte prioritet që zërat e Kosovës të ishin të pranishëm dhe të dëgjoheshin. Patëm nderin të kishim të pranishme qytetarin e parë të Kosovës, ju zonja presidente Osmani, në një seancë të Këshillit në formulën Arja që ne organizuam me Shtetet e Bashkuara për të mbajtur një fjalim kryesor pikërisht për këtë çështje nga posti i lartë i presidentes dhe ku shfaqeshin ngjyrat e Republikës së Kosovës.
Kjo ndolli në një vend ku thjesht përdorimi fatkeqësisht i fjalës Kosova mbetet ende një çështje mosmarrëveshjeve të pafundme dhe negociatave të mundimshme. Ishim të lumtur ta bënim këtë për Republikën e Kosovës, por gjithashtu për të fuqizuar zërat e atyre që shpesh janë të heshtër. Kaq frymëzuese, kaq të vërteta, kaq të qëndrueshme. Dhe më lejoni të jemi qartë, angazhimi ynë nuk përfundoi me mandatin tonë në Këshillin e Sigurimit. Shqipëria vazhdon të forcojë zbatimin në nivel kombëtar të agjendës gratë, paqja dhe siguria, edhe përmes planit tonë kombëtar të veprimit për gratë, paqen dhe sigurinë, i cili tashmë është në fazën e tij të dytë. Ne po investojmë në arsim, në mundësi ekonomike, në trajnim liderësh, sepse siguria nuk ka të bëjë vetëm me kufijt. Ajo ka të bëjë me dinjitetin, mundësitë dhe ndjesinë në çdo shtëpi dhe në çdo fshat. Fokusi ynë i veçantë përfshin forcimin e pjesëmarrjes së grave në institucionet e sigurisë dhe në diplomaci, shtrirjen e shërbimeve mbështetëse për të mbijetuarat e dhunës gjinore, promovimin e edukimit të paqes dhe zhvillimit të leadershipit për gratë dhe vajzat e reja, përputhjen e politikës së brendshme me angazhimet tona ndërkombëtare sipas rezolutës 1325. Kuvendi i Shqipërisë, edhe gjatë mandatit tim modest, ka luajtur një rol thelbësor në këtë rrugtim. Komisionet tona parlamentare për barazinë gjinore dhe punët e jashtme kanë punuar përtej kufinjve partijak për të inkorporuar agjendën e grave paqes dhe sigurisë në proceset tona legjislative. Ne besojmë se vetëm ligjet nuk janë të mjaftueshme, duhet të sigurojmë llogaridhënie, financim dhe veprim. Të dashur miq, dikush mund të tundohet për të pyetur përse të përfshim gratë në ato fusha të cilat historia zakonisht dhe më së shumti ja ka rezervuar burrave. Përgjigjja është e thjeshtë dhe drejt për drejt. Pikërisht sepse e njëjta histori dhe mençuri e përbashkët kanë provuar se gratë me fuqinë dhe aftësinë e tyre të butë kanë shfaqur potencialin dhe aftësitë për të afruar kulturat dhe shoqëritë, për të ngritur ura aty ku ka dallime dhe për të inkorporuar vlerat e reja politike dhe për t'i përdorur këto vlera për të emancipuar jetën shoqërore, institucionet politike dhe marrëdhëniet mes shteteve. Kushdo që deri tani nuk e ka kuptuar se roli i grave po bëhet aq i rëndësishëm në çdo fushë të jetës, nuk e kupton dëmin e parikuperueshëm që e kundërta i shkakton vetë strukturës sociale të çdo shoqërie. Në çdo demokraci dhe shoqëri të lirë, gratë e kanë treguar veten si një forcë e madhe transformuese. Ne në Shqipëri e kemi kuptuar këtë plotësisht dhe kjo reflektohet në çdo institucion, në qeverisjen qendrore dhe vendore, si dhe në administratën publike. Shqipëria është sot kampione në mjaft tregues kryesor për arritjen e barazisë gjinore, sidomos në jetën politike, qeverisëse e parlamentare. Unë mund të them me bindje se për ne, një pjesë e suksesit në përshpejtimin e zhvillimit, demokratizimit dhe integrimit evropian të vendit mund të shpjegohet me rritjen e pjesëmarrjes dhe kontributit të grave. Zgjedhjet e fundit parlamentare rikonfirmuan orientimin e pakthyeshëm pro-evropian që shqiptarët kanë zgjedhur. Ndër të tjera, këto zgjedhje shënuan një pjesëmarrje të gjerë të grave, të cilat u bën një komponent konkurrues dhe përcaktues. Ne ja arritëm të ruajmë përfaqësimin e grave në Kuvendin e Shqipërisë në të njëjtin nivel që e kishim, 50 gra nga 140 deputet ose rreth 36% e trupës parlamentare. Qeveria shqiptare është 50-50 dhe në një mandat të kësaj shumice ne ishim numër 1 në Kartën e Kombeve të Bashkuara me 70% gra në qeveri dhe me një përfaqësim të lartë në të gjitha nivelet e larta të ekzekutivit. E di që mund të bëjmë më shumë edhe në të gjitha nivelet e shoqërisë për të luftuar diskriminimin, dhunën gjinore dhe përjashtimin. Ne gjithashtu mund të argumentojmë me sukses rolin e jashtëzakonshëm në shoqëri të grave në të gjithë rajonin tonë, ku zhvillimi, bashkëpunimi, demokracia, paqja dhe siguria vazhdojnë të jenë të brishta. Në të gjithë rajonin tonë, ndonjëherë dhe të kërcënuara, si nga demonët e së kaluarës, ashtu dhe nga inercitë e së tashmes, por edhe nga
lëvizjet e reja antidemokratike dhe antiperëndimore. Pikrisht për këtë arsye, duhet të jemi dhe të mbetemi vigjilent që gratë të ushtrojnë plotësisht rolin e tyre dhe të marrin përgjegjësitë e tyre në transformimin e shoqërive. Është thelbësore që ato të jenë të lira, të fuqizuara, të mbrojtura nga diskriminimi, përfshirë format e ndryshme të dhunës gjinore. Kjo nuk është thjesht një kauze grave për gratë, por një çështje shoqërisë në tërësi. Prandaj, ka një kuptim të veçantë që mesazhet kyçe për gratë, paqen dhe sigurinë të jepen nga Kosova dhe Prishtina, ku pasojat e luftës janë ende të pranishme dhe plagët e së kaluarës nuk janë shëruar plotësisht. Njohja e të mbijetuarave të dhunës seksuale gjatë luftës, rritja e pjesëmarrjes politike të grave dhe prania në rritje e grave në sektorët e sigurisë dhe drejtësisë, të gjitha këto përbëjnë progres të vërtet. Ato gjithashtu pasqyrojnë një vizion strategjik, një vizion i udhëhequr nga gra dhe burra të cilët besojnë në fuqinë transformuese të përfshirjes. Rrugtimi i grave të Kosovës nga trashëgimia e dhimbshme e konfliktit në pozita udhëheqëse nuk është vetëm një histori suksesi kombëtar. Ky rrugtim është një shembull për të gjitha shoqëritë e dala nga konfliktet në mbar botën. Përzgjedhja e Kosovës nga sekretari i shtetit i Shteteve të Bashkuara si vetmi vend evropian dhe një nga 3 vendet e globit për hapjen e qendrës së ekselencës për gratë, paqen dhe sigurinë, është një dëshmi e qartë e këtij angazhimi. Mos të harrojmë, gratë kudo në botë, edhe gratë e Ukrainës në lindjen e mesme, në Afrikë, në Azi, në Amerikën Latine, të cilat kanë të njëjtën thirrje, kanë pasur kënaqësinë përpara disa kohësh që disa përfaqësuese të tyre nga Ukraina të flisnin për vuajtje dhe dhimbjen dhe të drejtonin thirrjen e tyre për veprim dhe paqe nga kuvendi i Shqipërisë. Të dashur miq, më lejoni ta mbyll duke kujtuar frymën e këtij forumi, një angazhim kolektiv i të gjithë atyre që besojnë tek paqja përmes barazisë, përmes dinjitetit. Të mos harrojmë që çdo fjalim që mbajmë, çdo rezolut që miratojmë dhe çdo premtim që japim duhet përkthyer në përmirësime të prekshme në jetën e grave, në Prishtinë dhe në Tiranë, në Mitrovic dhe Gjakov, kudo, në këtë rajon dhe përtej. Le të punojmë për të garantuar që asnjë grua të mos ndjehet që zëri i saj është shumë i vogël, i dobët, që përvoja e saj është e padukshme, apo që leadershipi i saj është i panjohur. Le ta bëjmë këtë forum jo një vend ku thjesht diskutohet, por një Shqipëria, parlamenti i saj dhe institucionet e tjera, gratë dhe e gjithë shoqëria janë të gatshme të vijojnë të bëjnë pjesën e tyre në partneritet të fortë me Kosovën, me të gjithë miqtë aleatët tanë dhe çdo që beson tek paqja dhe siguria përmes respektit dhe barazisë. Le të angazhohemi për ta mbajtur premtimin tonë të qëndrueshëm për një të ardhme ku gratë jo vetëm ndodhen në tryezë, por edhe dëgjohen teksa janë në krye të saj. Faleminderit.